Është valuta më e përfolur e momentit, jo veç në Ballkanin Perëndimor. Kjo për faktin se dinari, të cilin e përdorin serbët edhe në Kosovë, nuk do të mund të shfrytëzohet edhe gjatë në transaksionet bankare në vend, por emri i kësaj monede sigurisht që përdoret shumë. Për te i kontekstit politik mes Republikës që shpalli pavarësinë më 17 shkurt dhe asaj që ka përseli Beogradin, ku është valutë kushtetuese. Dinar quhet monedha edhe shumë shteteve tjera dhe ajo nuk është ekskluzivitet i Serbisë, siç mund të mendohet. Në fakt, paraja me këtë emër ekziston prej paraardhjes së serbëve në Ballkan, pasi përmendet qysh në vitin 696 dhe atë si mjet këmbimi kryesisht në vendet arabe. E janë këto shtete që ende e kanë si valutë zyrtare atë si puna e Algjerisë, Tunizisë, Libisë, Jordanisë, Irakut, Kuvajtit e Bahreinit. Nga këto të fundit, kjo valutë aktualisht vlerën më të vogël e ka në Algjeri, pasi për 1 euro duhet të jepë 143.83 dinar. Serbët paguajnë 116.9 dinar për 1 euro, ndërsa më së shumti vlerë në raport me atë të BE-s, kjo monedhë ka në Jordani e Bahrein. Në këto dy shtete, 1 euro vlerën më pak se 1 dinar. Deri më 1998, këto të fundit e përdorte edhe Bosnia-Hercegovina, ndërsa më 1973 nga përdorimi e Hoqi dhe Abu Dhabi. Kroacia e zhdukë më 1994 për t'i lënë vend krunës e nga vjet euros.